Një program master i pari i këtij lloji në Shqipëri në Fintech vjen jo vetëm si një risie e një martese mes botës akademike dhe industrisë, por edhe si një paketë plot mundësish për çdo që do ta zgjedh. Burs, praktik pune 6 mujore e paguar dhe për më të mirat e programit, punësim i sigurt në bankën Credins. Për administratorin e Universitetit Europian të Tiranës, Tildi Çadri, ky projekt vjen si një urë komunikimi midis botës akademike dhe industrisë. Partneriteti që ne kemi me bankën Credins në ofrimin e një programi unik, teknologji informacioni në sistemet financiare, ose thë ndryshe fintech, me të cilën ndjekim trinomin burs, praktike paguar gjatë periudhës së studimeve, si dhe punësimi sigurt. Përfaqësuesja e burimeve njerëzore në Credins Bank shprehet se bashkëpunimi mes botës akademike dhe korporatave më të mëdha në vend duhet të jetë i ngushtë. Me këtë bashkëpunim, Credins edhe njëherë tregon për vizionin e saj që ka drejt inovacionit dhe digitalizimit. Credins ofron 50% bursë për secilin kandidat, do të ofrojë praktikë të paguar për çdo muaj, si dhe punësim të sigurt për më të mirët e këtij programe. Dekania e Fakultetit të Inxhinierisë, Arkitekturës dhe Informatikës në UET thekson se ky master ka kurrikulën më të përditësuar në fushën e IT-së dhe sistemeve të sektorit financiar. Veçantia e tij është se 50% të ngarkesës mësimore studentët do ta kryejnë si punë individuale me ekspertët e bankës Credins. Në këtë master të përbashkët, Universiteti Evropian ofron ekspertizën, anën akademike, programin, pjesa praktike, këta studentë e bëjnë, po themi, në ambientet e bankës.